Juglindja zgjohet në pushtetin e Mjegullës, me dendur Mjegulla për aqitet në aksin rrugor Maliç-Pogradec, e për shkak të saj, drejtuesit e mjeteve kanë ulur shpejtësinë e automjeteve për të shmangur aksidentet. Temperaturat më minimale do të jenë deri në 1 grad, sipas sinoptikanëve. Ndërkohë që Mjegull ditën e sotme ka patur edhe në akset e tjera rrugore në juglindje të vendit, por në dendësi më të pakët. Moratoriumi i pyjeve ka ndikuar pozitivisht në dy drejtime, së pari në rigjenerimin dhe shtimin e sipërfaqeve pyjore, si dhe rikthimin e kafshëve të egra në zonat e mbrojtura, të cilat për fat të keq ishin rralluar dhe rrezikonin zhdukjen. Sipas drejtorit të administratës rajonale të zonave të mbrojtura Korç, Gjergji Koki, e gjithë kjo ka ardhur edhe për shkak të monitorimit të këtyre zonave me kamera kurth, por edhe me shërbimin satelitor duke marrë kështu një informacion në kohë reale. Administrata rajonale zonave të mbrojtura për të rikthyer sipërfaqet pyjore të dëmtuara ka filluar mbjelljen e fidanve. Qarku i Korçës ka në total një sipërfaqe prej 66.000 hektar zonë të mbrojtur.